Filon spektakli i math i këngës populore në televizionin klan. Bas një punët e gjatë disa mujore, në studion e spektakleve po bëhen pregatitje dhe provat e fundit të maratonës të këngës populore, e cila duke njësur që nga e hëna, do të jetë për 15 javë resht në ekranet tona, për të mbyllur në javën e 6 mbëdjet të mbëdjetë të tim e mbrëmja madhe të qmimeve, ku këngëtarit fitues do të jepen 5.000 dolar, qmimit të 2.000-3.000 dolar, ndërsa fitues i qmimit të 3.000 qmimi do të ketë një premjo prej 2.000 dolarësh. Gjdo ditë të hënë, në orën 20.30, ju do të ndishtin në përmjet e kranit tonë emrat më të njohër të këngës populore shqiptare, të përzgjedhur nga konkurimi i 120 këngëtarve nga gjithë Shqipria dhe trojtë shqiptare për te i kufirit. Visaret dhe fondet e muzikës populore nga jugu në veri do të jenë qdo jafte kjo në përmjet spektaklit Maratona e këngës populore i cilin ban firmën e regjizorit Bledi Lacho. Me semrave të konkuruesve të javës së par, janë dhe Selami Kolonia, Lazarela, grupi Përmbi Tepelen, e të Pelen, tjerë. Spektakli Maratona e Këngës Populore është ndërthurur dhe me numra baleti të ftuar të ndryshëm, si dhe me lotarinë porta e fatit, shorti i pari së cilës u hodhë të hëndën e kaluar në televizionin klanë. Por të gjitha surprizat e këti spektakli, të kësaj festet të madhe të këngës populore shqiptare, juftojmë që të izbuloni të hënë në orën 2030 në ekranin e televizionit klan.